Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Këngëtarja shqiptare publikon pamje të rënda nga borsi, pse asnjë prej pushuesve nuk futej në det? Dyshojmë më se ka. Këngëtarja e njohur Olta Boka është habitur gjatë pushimeve të saj në borsh, edhe kjo për shkak të fenomenit të çuditshëm që ka ndodhur me detin. Nga fotot e publikuara dukej se uji i kristalt është kthyer në jeshil dhe asnjë prej pushuesve nuk futej të lahej. Pa kohë më vonë ajo ka gjetur arsyen dhe është një fenomen që po ndodh në gjithë botën për shkak të ngrohjes globale dhe prishjes së ekosistemit. Sipas National Geographic, shkencëtarët kanë thënë se këto janë dëshmi të prishjes së ekosistemit dhe janë alga të cilat rriten në det, përhapen dhe bëhen më toksike kur ujërat ngrohen, siç po ndodh tani me temperaturat e larta. Dhe disa po zbulojnë se edhe në këto vende ku ka menaxhim të dobët të mbeturinave, ndryshimet e motit të lidhura me klimën tashmë mund të përkeqësojnë problemet. Madje në komentet e marra prej saj, një ndër komentuesit thotë: "Përshëndetje, është shumë e vërtetë sepse kjo gjë po ndodh edhe në plazhet e Floridës. Pjesa perëndimore është në gjendje shumë të keqe. Peshqit e ngordhur kanë dalë në sipërfaqe dhe vjen një erë shumë e rëndë. Nëse lash mund të kesh irritime të syve, të lëkurës, infeksione apo edhe probleme me frymarrjen. Madje aroma e rëndë është problem për njerëzit me sëmundje respiratore. Këtu e quajnë red tide si problem. Duhet të kujdesemi për mjedisin se po i bëjmë dëm me shëndetit tonë. Urojmë që çdo gjë të zgjidhet sa më shpejt." Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.